skandaloze ajo që tha përfaqësuesi Elkosit që na çdo ditë kemi raste të tilla. Domthonë ka 3000 artikuj ose 30000 artikuj edhe çdo ditë ka raste të tilla. Nuk guxon me pas asnjë ditë, asnjë rast vetëm për çka paguajnë menaxherët. Nëse janë në numër të vogël, mos kërko inspektor me ashtu numrin, edhe pse janë të nevojshëm. Po kërko kompanisë tone me ja shumë menaxherët ose punëtorët aty të cilët ata kishin me i po ato produkte. Jo po thonin ndryshe, këta po thonin ndryshe, inspektorët ndryshe, nuk e di cili i ka fajet. Unë jam e prirur me besu që dy palë, po jo 50, po 60 me 40, sepse gjithmonë kompania është përgjithshme. Nëse ka dalë me skandale, me 100 skandale, Elkosi, të mishit, pse më rëshkojnë a blina në Elkosmish? Për çka? Po hajde ta bojkotojmë Elkosin, bashkë Elkosin me bojkotu edhe cilin do firmë, hiq pa tendencë, ka dalë sot, del nesër, mas nesër, nuk ka për mundësi, plus përfaqësuesi dhe gjithë ditë ndodhë, jo marë se s'guxon me ndodhë gjithë ditë, ku është agjencioni? Po të ka zënë përfaqësuesi që çdo ditë kanë produkt që me afat s'ka dhunë. Menaxhera tonë e kanë lajmëru agjencionin që ku i keni dokumentet me obiqet jetë, nështë keni ko pak më pregadit para se me orë dhe i lexoni e vini mandej. Që nga pregadit krejt edhe medjat që janë pregadit me ullë që mjë të një vetë juj. Jo, një vetë juj dhe me ullë bisedet se në qeni të kuptu gjana, që në kuj ki dokumentat, në që i kena lehendru artiku që i kena hek. Edhe i qenë, edhe i ki origjine në mishe, jo, kryse, i e ti më kuzu, që në këto dokumentat me ki tjera, jo, më nëspota të zonë, i dhe zonë, po të bojnë eksperta, jo, për me orë, me dikon, me akuzu, do të më ullë, do të me qeni vetë klimat në bisedet, se. Veq që po i thëmë qytetarve kur mesh në Kosmos Blini, që? Shumira është mendimi joti. Po, sigurisht. Asë një qytetarë në smetit, se nuk është njëra e parë që bëndodhë skandal. Në gullim të e duhe bëmë mirë shumë tendenciozë, nuk më vjen shumë kesë. Jo, bre, absolutë. Më vjen kesë si e përfaqësuese jo, e këti vendit të. Jo, absolutë. Zotri, fjala juaj fundit se Elkosi ka respektu regullat komplet që shduhet për me qitë mishi në shqitje. Po,